Bonjour mes élèves, le sujet qu'on va traiter aujourd'hui c'est évaluation d'ELF. Tema që të trajtojmë sot është évaluation d'ELF. On est à la page 76-77, pra mësimi ndodhet në faqen 76-77. Atëherë, comme on a traité les dernières séances, për sa I përket atyre që kemi trajtuar temat e kaluara, on a parlé des professions. Folëm pra për profesionet. On va continuer même aujourd'hui. Edhe sot do të bëjmë pra një përmbledhje. Do discutojmë de professionet. On commence avec le premier exercice qui appartient à la compréhension de l'oral. Do vazhdojmë tek pjesa e parë, I përket pjesës të dëgjuarit pra, por duke qenë se të dëgjuarit nuk mund ta realizojmë dot tamam, do ju sjell tekstin I cili duhet ta dëgjoni normalisht dhe më pas do t'i përgjigjeni pyetjeve rreth tekstit. Atëherë, on va voir un peu plus près, shikojmë pak më afër temat që do të diskutohen, pra, ose ushtrimet më saktë. Le premier exercice. Écoute le dialogue et choisis la bonne réponse. Dëgjoj dialogun dhe zgjidh përgjigjen e saktë. Trois personnes parlent de leur métier, deux jeunes parlent de leur métier, deux jeunes donnent des conseils pour étudier à l'étranger. Atëherë, dy persona flasin për profesionin e tyre, dy të rinj flasin për profesionet dhe dy të rinj japin këshillat për të studiuar jashtë shtetit. Do dëgjoni dialogun dhe më pas do zgjidhni përgjigjen e saktë. Në ushtrimin numër 2, écoute encore associe à Flavie et ou à Mathieu. Atëherë, dëgjoj përsëri dialogun dhe do zgjedhësh këto shprehje ose këto fjali kujt I përkasin, kush I ka thënë pra? Flavi, Mateo apo të dy bashk? Pra, anash do vendosni F inicialin pra nëse e ka thënë Flavio dhe do qarkoni Flavi nëse e ka thënë vajza pra do qarkoni L dhe nëse e ka thënë Mathieu do qarkoni il dhe mbrapa do shkruani M në fund të fjalisë pra. Ose nëse janë mendime të dyve mund të qarkoni të dyja dhe mbrapa do shkruani të dyja shkronjat e emrave të personave inicialet pra. Vazhdojmë më poshtë. D'après Flavie, que doit faire un enseignant? Sipas Flavit, çfarë duhet të bëjë një mësues? Atëherë, pasi të studioni mirë tekstin, do gjeni dhe përgjigjen apo mendimin që ka dhënë Flavi. Choisis dans la liste, zgjidh në listë, pendant ses études, Mathieu était aussi. Gjatë studive të tij, Mathieu ishte gjithashtu, do zgjidhni dhe një nga këto profesione I cili është përmendur në tekst. Kalojmë pas tek production orale dhe thot choisis un sujet. Do zgjidhni një nga temat. Atëherë, dy temat e propozuara janë: tu vas à l'école depuis de nombreuses années et tu as pu obtenir différents enseignants. Est-ce que ce métier t'intéresse? Pourquoi? Est-ce très différent d'enseigner auprès des petits de 4 ans ou d'adolescents de ton âge? À ton avis, que doit savoir un enseignant? Que doit-il savoir faire et comment doit-il se comporter face aux élèves? Atëherë, ti shkon në shkollë tashmë për shumë vitesh dhe ti një mësues të ndryshëm. A të intereson ky profesion dhe përse dhe përveç kësaj do të zgjidhni. Është më e vështirë të japësh mësim moshave 4 vjeçare apo adoleshentëve të moshës tënde? Sipas mendimit tuaj, çfarë duhet të di një mësues dhe çfarë duhet të di të bëj dhe si duhet ta di të bëj dhe të sillet me përballë nxënësve pra. Dhe pika B. Pour trouver un emploi, est-il important d'après toi d'avoir une expérience professionnelle et un diplôme? Donne des exemples précis. Atëherë, për të gjetur një punë është e rëndësishme sipas teje që të kesh një eksperiencë profesionale dhe një diplomë, jep shembuj të saktë pra.
Atëherë, do zgjidhni vetëm një nga këto tema, anë ose bën sipas mendimit tuaj dhe do e komentoni pra me 2, me 3 fjali, me sa të mendoni juve. Më poshtë pastaj do të vazhdojmë te compréhension des écrits. Anash ju jepet një tekst, il n'y a pas d'âge pour étudier, pra tek faqja 77. Nuk ka moshë për të studiuar. Pasi ta lexoni mirë tekstin, është e rëndësishme që ta kuptoni në radhë të parë. Do vazhdoni më pas me pyetjet rreth këtij teksti. 6, 7, 8, 9 dhe 10 lidhen pikërisht me këtë tekst. Tek ushtrimi numër 6 ju kërkohet të bëni një përmbledhje për çfarë diskutohet tek teksti me një fjali me fjalët e juaja. L'article si contre e dit avec des mots a une phrase quelle est l'idée générale, pra cila është ideja e përgjithshme, çfarë trajtohet në tekst. Ushtrimi numër 7, li encore vrai, faux ou on sait pas. Do lexoni pohimet e fjalive më poshtë dhe do thoni nëse është e vërtet, e gabuar apo nuk e dim, nuk na është dhënë ky informacion. 8. Pourquoi Isabelle a-t-elle commencé de nouvelles études? Përse Isabela ka filluar studime të reja? Qui ou quel événement a donné confiance en elle-même à Isabelle? Cila ngjarje pra i ka dhënë besim në vetvete Isabelës? Cila ngjarje ose kush i ka dhënë besim në vetvete Isabelës pra? Dhe pyetja e 10 është pourquoi Bernard apprend-il le japonais? Përse Bernardi po mëson japonisht? Atëherë këtë përgjigje i gjeni pasi të keni lexuar tekstin. Ndërkohë, kalojmë tek production écrite, do ndalesha pak këtu. Atëherë sepse ushtrimi numër 11 është detyrë dosja. Après le lycée, un de tes amis voudrait partir quelques années à l'étranger, apprendre des langues, découvrir des cultures, essayer plusieurs métiers, etc. Avant de choisir son orientation professionnelle et de commencer des études, tu lui envoies un message pour l'encourager ou au contraire pour lui déconseiller de partir. Donner des arguments. Atëherë, çfarë do trajtohet këtu? Çfarë ju kërkohet? Pas gjimnazit, një nga miqtë tuaj do donte të shkonte disa vite jashtë shtetit për të mësuar gjuhën, për të zhvilluar disa kultura të tjera, për të provuar shumë profesione. Përpara se të zgjedhë pra gjithmonë orientimin e tij profesional apo për çfarë të fillojë studimet, ti tani do t'i dërgosh atij një mesazh për ta inkurajuar që të niset, ose nëse je kundër kësaj ideje, do japësh argumentat e tua edhe pse nuk do që ai të niset. Pra, do marrësh një pozicion, nëse je pro, do e inkurajosh, dhe nëse je kundër, do japësh argumentat e tua pse nuk duhet të largohet. Këtë detyrë do e punoni në flet veç, sepse është detyrë portofoli, dhe kjo detyrë duhet për javës tjetër. Pra, keni kohë ditë shtunë e ditë diele që ta punoni nëse doni, dhe të mërkurën tjetër dua që të më dorëzoni. Filloni me punimin e ushtrimeve tani.